أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. Falemderimet dhe lavdrimet qofshin për Allahun Gjellëshanuhu, salatet, selamet qofshin për pejgamberin alaihi salatu vë selam, familjen e ti të pastërt, shokët e ti dhe mirësit e bereqeti Allahut qoftë mbi gjithë besimtarët kudo që gjende. Pasi që Kur'anin e kemi bazë dhe e kemi liber që e ka vlerën aqë të madhe dhe është Kur'an që është burim i pashtershëm që vetë Allahu Gjeleshanuhu e ka garantuar në ajetin kuranor, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lehu lehafidhun. Thot ne me madhërin ton e zbritëm Kur'anin dhe ne gjithsesi do të mbrojmë atë. Pasi që Kur'ani është litar i fort i Allahut dhe ne jemi ata të cilët e duam, e respektojmë, e mësojmë, e lexojmë, e studiojmë, kështu që vlera e leximit të Kur'anit është mjaft e madhe. Kemi shumë argumente kuranore, kemi shumë transmetime të pejgamberit alaihi salatu vesselam që na tregojnë rreth vlerës së Kur'anit famëlar. Allahu i madhruar në një ajet kuranor thot kështu: Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa yaqimus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lam tabur. Që do të thot, e ata që e lexojnë librin e Allahut, e falin namazin dhe japin nga ajo që u kemi dhënë ne, fshehurazi, ata thot shpresojnë një fitim që nuk do të humbet kurrë. Pra, këtu shohim se Kur'ani është pra një burim i pashtershëm, që çdoherë në mënyrë permanente, dietarët islam dhe dietarët e tjerë mundohen pra në mënyrë permanente që çdoherë të nxjerrin nga Kur'ani dituri të pashtershme. Pasi që Kur'anin e kemi të njohur ne me këtë emër, në Kur'an Allahu Gjeleshanuhu e ka emëruar edhe me disa emrat të tjerë. Pra, Kur'ani është i emëruar në Kur'an edhe si Furkan, është i emëruar me emrin Kitab, me emrin Dhikr dhe po ashtu edhe me emrin Tenzil. Këto janë emrat e Kur'anit. Mirpo, kemi edhe cilësimet me të cilët dallohet Kur'ani që ceket në bazë të cilësive me disa emra, siç janë shpirt, dritë, dritë e dijes. Po ashtu, Kur'ani është i cilësuar edhe me emrin si përkujtim, sqarues, shërues, libër i drejtë, udhëzues e po ashtu edhe ngadhënjues. Kur'ani është libër të cilin çdo besimtar e ndjen një dridhje në trupin e tij kur e afron Kur'anin për ta lexuar, edhe nëse nuk i kupton ajetet kuranore. Mirpo, ne çdo herë marrim mësim edhe marrim shembuj nga koha e sahabëve. Ashtu siç kanë treguar sahabët se në kohën e Hazreti Omerit, thot kur jemi falur, Hazreti Omeri ishte si imam, edhe ne ishim xhamati i tij, thot ndëgjonim duke lexuar ai ajetet kuranore në namaz, që prej safit të parë deri në safin e fundit u ndëgjoke zëri i tij duke qarë. Edhe i lexonte ajetet kuranore, edhe u ndëgjonte zëri i tij në të qamurit duke i lexuar argumentet apo ajetet kuranore. Pra, Kur'ani është ai i cili prek thellë në zemër. Mirë po, nëse parashtrohet pyetja, a ndikon Kur'ani vetëm të besimtarët, apo edhe të jo besimtarët? Ne, të besimtarët e dim, se kur lexohet Kur'ani, njeri unë ndryshe ndjehet. Mirë po, a ndikon të kjo besimtarët, përgjigja është po. Pasi që nga vetë rasti, edhe shembulin që e kemi në kohën e në Gjashiut, kur besimtarët shkuan të mbreti në Gjashi për të kërkuar strehim dhe atje kërkoi në Gjashiu pasi që ishte krishter të lexojnë disa ajete kuranore, ku aty ishte Gjafer bin Ebu Talibi dhe lexoi disa ajete kuranore të surës Merjem. Pastaj, kur ngriti kokën pa mbretin në Gjashi duke qarë,
që lotët e tij e kishin lagur mjekrën e tij nga lotët që kishin ndikuar Kur'anin në zemrën e tij. Ai nuk ishte besimtar. Ishte krishter. Mirë po, kur i ndëgjoj këto ajete kuranore, tha të surës Merjem, tha këto ajete, tha i kam ndëgjuar edhe tek Isa a.s. tha që i ka ledzuar në Injil. Pasi që sahabët tham ishin të devotshëm, muslimanët ishin në atë kohë që gjithë shka që kam ndëgjonin prej pejgamberit a.s. ata e mësonin edhe e praktikonin. Kur i zbritin ajetet kuranore, pejgamberit a.s. ai më njëherë u amësonte edhe i urdhëronte që ta praktikonin atë, por ato ishin sahabët aq të respektueshëm ndaj pejgamberit a.s. aq të ndëgjueshëm që më njëherë donin ta mësonin edhe ta praktikonin në një gjë apo një urdhër që Allahu xhaleshanuhu e kishte urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam përmes Xhibrilit të shpalljes. Pejgamberi alaihi salatu ve selam, kur filloi të falte namaz nate, kishte prej jo besimtarve, që edhe pse nuk donin që t'i shohin njerëzit, mirë por kur ndëgjuan se pejgamberi fal namaz nate, ata dilnin rrugës, të kalonin për rreth shtëpis pejgamberit alaihi salam edhe vetëm të ndëgjonin Kur'anin famëlart. Një ndër ato ishte Ebu Gjehli, ishte Anesi, dhe po ashtu ishte edhe Ebu Sufjani. Kështu që rastësisht u takuan në rrugë, edhe pse nuk ishin konsultuar që të dalin të ndëgjoj. Mirë po, më në fund, pasi e ndëgjuan, thanë, kinë se ne nuk jemi takuar dhe nuk do të dalim më për të ndëgjuar Muhammedin duke lexuar Kur'an. Mirë po, të nesërmen prap dolën. Po ashtu, pas nesër prap dolën, ku më në fund vendosën që mos ta kuptonte askush se këto kanë dalur me ndëgju Kur'an, dhe më në fund thot nuk e lanë pozitën e tyre, duke i thonë pejgamberit a.s. që është i çmendur, që është poet, që është magjistar, vetëm e vetëm për mos me lanë pozitën e tyre. Mirë po, kishë disa prej tyre që ishin njerëz të menqur, që dinin të logjikonin. Një ndër ato ishte Velid ibn Mugiria, i cili, kur i ndëgjoj duke thënë njerëzit se Muhammedi është poet, Muhammedi është i çmendur, se Muhammedi është magjistar e kështu me radhë, tha gabim e keni. Nëse thoni se Muhammedi është magjistar, tha ai nuk është, sepse nuk gënjen asnjëherë, tha magjistarët gënjejnë. Tha, nëse thoni që është poet, tha jo, edhe kjo, tha, nuk është e vërtet. Tha se, Kur'ani nuk mund të përshkate, tha, me poezit e tona. Dhe, po ashtu, tha, Muhammedi nuk është i çmendur, sepse i çmendur, tha, e mbyt vetën. E kje, tha, është njëri i menqur, ki, tha, din të mendon, din të logikon, është i matur në të folurit. Kështu që, dalë nga dalë, do me thonë edhe pse e dinin edhe e kuptonin se Muhammedi është njëri i menqur edhe është i dërguar, edhe Kur'ani është libër i vërtet, mirë po, ata nuk donin të lënë pozitën e tyre ku ishin dhe kështu vazhdonin ende në besimet e kota që i besonin idhujt në atë kohë. Në një transmitim për vlerën e Kur'anit famëlart, Abdullah ibn Amri thotë, i kam thënë pejgamberit alaihi salatu ve selam, se unë mund të lexoj Kur'anin gjatë një dite dhe një nate. Mirë po, pejgamberi alaihi salatu ve selam i tha, Kur'anin lexoje për një muaj. Tha, o i dërguar i Allahut, mund të lexoj edhe më shpejt. Tha, lexoje për 10 ditë. Tha, mund të lexoj edhe më shpejt. Tha, lexoje për 7 ditë e jo më pak. Do me thonë, këtu është tërheqja e vëmendjes që nuk duhet të shpejtojmë në leximin e Kur'anit, por atë ajet kuranor të cilin e lexojmë, duhet ajet kuranor të na preke në shpirt edhe në zemër dhe të mundohemi ta lexojmë në mënyrën më të mirë, warattilil Kur'ane tertila, dhe lexoni Kur'anin me vëmendje. Sepse Kur'ani kur lexohet me sipas rregullave
të thejgjuidit si pas regullave kuranore, shpërblimi është më i madh tek Allahu Gjeleshanuhu, sepse kështu në këtë mënirë ka zbritur edhe ne duhet jemi ata të cilët ta lexojmë Kur'anin në mënirën më të mirë. Asnjëherë nuk duhet ta lëmë edhe ta stagnojmë vetveten aty ku jemi, sepse duhet të mësohemi deri në varr. Pra, çdo herë duhet ndëgjojmë, duhet të mësojmë, që vetëm e vetëm ta mësojmë Kur'anin, ta lexojmë në mënyrën më të drejtë dhe në mënyrën më të mirë. Kur lexojmë Kur'an, Kur'ani I kërkon edhe disa rregulla, që edhe kjo është vlerë, edhe kjo është respekt ndaj Kur'anit. Pra, pika e parë që kërkohet për leximin e Kur'anit është niyeti I pastërt. Pra, të kemi një niyet të pastërt, një qëllim të mirë kur të fillojmë me lexuar Kur'an. Jo të lexojmë Kur'an edhe gjithçka të shohim çka ka në televizor dhe çka flitet, por me vëmendje ta lexojmë edhe të mundohemi ta kuptojmë atë që e lexojmë vetëm e vetëm që ta shkund imanin ton apo ta dridh zemrën ton fjala e Allahu Gjeleshanuhu. Sepse Enes bin Maliku në një transmitim thot, Kurani thot është pasuri. Nuk ka thot varfëri pasi dhe nuk ka thot pasuri pa Kur'an. Pra nëse e krahasojmë tash besimtarin I cili lexon Kur'an, se çfarë vlere ka edhe si mund të vlerësohet dhe të krahasohet, pra e kemi në një transmitim ku thuhet se ai I cili e lexon Kur'anin nga Ebu Musa el-Eshariu, thot besimtari I mirë që e beson Allahun edhe e lexon Kur'anin është sikur pema utruxhe, që kjo pemë I përngjan portokallit. Thot e ka edhe erën e mirë, por e ka edhe shijen e mirë. Thot, mirë po, kemi besimtar të cilët nuk din të lexojnë Kur'an, nuk ju është mundësuar të mësojnë leximin e Kur'anit. Thot, ato janë, pra, është besimtar, e beson Allahun, por nuk din të lexojnë Kur'anin, është sikur hurma. Thot, hurma ka shije shumë të mirë, por, thot, nuk ka erë. Thot, a, munafiku I cili është munafik edhe lexojnë Kur'an, thot, është si borziloku. Thot, borziloku ka erë të mirë, mirë po shijen e ka të idhët. Kurse, munafiku apo diftirëshi I cili nuk din me lexu Kur'an, thot, është sikur handhale. Thot, kungull I egër, ai nuk ka as erë e nuk ka, thot, as shije të mirë. Pra, shiqoni se si Ebu Musa el-Eshariu e ka treguar këtë transmitim, se si është besimtari I mirë kur lexon Kur'an. Pra, si era e portokallit dhe shije e tij. Edhe lëshon erë të mirë, po ashtu edhe ka shije të mirë. Pra, Kur'anin ata të cilët e lexojnë e ndjejnë vetë në shpirt edhe në zemër se si e ndjejnë, domethënë, atë kënaqësinë që është I lidhur me Allahun Xhaleshanuhu. Se edhe njëra prej rregullave ku ceken duke filluar me niyetin e pastër që tham pika e parë është të kemi niyet të pastër në leximin e Kur'anit, thotë gjithashtu duhet të kemi edhe pastrimin e gjuhës dhe gojës tonë. Pra, është mirë nëse kemi misfak, ta bëjmë pastrimin e gojës tonë që t'i vjene erë e mirë. Sepse, kur lexojmë Kur'an, për rreth nesh I kemi melaiket. Po ashtu, të kemi edhe ulje të mirë. Edhe kjo ndikon, edhe është njëra prej kushteve kryesore. Po ashtu, nëse na jepet mundësia të kthehemi gjithashtu nga kibla, mos të bëjmë lëvizje të pahishme. Ta dim se jemi në bised me Allahun Gjeleshanuhu. Ta fillojmë me istiadhen, me e'udhu billahi min e shejtani rrajin gjithoher kur fillojmë të lexojmë Kur'an, dhe ta dim se kur jemi duke lexuar Kur'an, për rreth nesh janë me lajket, edhe ato luten duke I adhën lajmin Allahu Gjeleshanuhu se janë të buar besimtarët në një vend ku është duke u lexuar Kur'ani, ku është duke u studiuar Kur'ani, thot edhe me lekët, pastaj thot I lëshojnë, thot nën krahërorët e tyre, thot zbret paqja edhe rahmeti I Allahu Gjeleshanuhu për ata të cilët pra e lexojnë Kur'ani. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, Kur'ani është thot dëshmi, e sigurt për ty apo kundër teje. Tash pse mundet me qenë kundër teje? Nëse ne nuk e nderojmë, nëse ne nuk e respektojmë Kur'anin, ai do të jetë kundër nesh. Po nëse jemi na të cilët e duam, e respektojmë, e lexojmë dhe e studiojmë atë,
ka dyshim se Allahu Gjeleshanuhu do të najmunson që Kurani do të jetë dëshmi për ne. Ebu Musa el Eshariu e thot një thënje shumë me vlerë. Thot, turpërohem nëse më kalon një ditë e syt e mi, thot, nuk kanë shikuar në Kur'an. Nëse mbrenda një dite, thot, nuk kam lexuar dhe nuk kam shikuar në Kur'an, thot, turpërohem nga Allahu, kam tur prej Zotit që më ka kalu një ditë e ku nuk kam lexuar asgjë nga Kur'ani. Pra, mos ta lejojmë vetveten që ta mësojmë Kur'anin edhe ta lëmë pas dore, ta harrojmë atë që një ditë kur do dalim para Allahu Gjeleshanuhu në ditën e gjykimit, do të na harron pastaj edhe Allahu neve nëse ne e kemi harruar Kur'anin. Pra ka shumë lexues të Kur'anit që thotë e kam mësuar Kur'anin, thotë po mbrapa nuk e ka hap asnjëherë. Shfaqet një harres çka nuk mundet mbrapa, pastaj me shumë e shumë vështirësi mund t'ja arri, t'ja dalë dhe më thonë deni në fund për ta mësu edhe për ta lexu Kur'anin për së ditën herë. Vash Zoti që të gjithë të jemi adhurues të Kur'anit, që të gjithë të jemi ta duam Kur'anin, edhe po ashtu lutja apo mesazhi in është që të rinjt edhe të rejat tona ta duan Kur'anin, ta mësojnë atë edhe të studiojnë sipas tij, të mësojnë gjithashtu edhe ta kenë si katalog të jetës së tij Kur'anin famëlart. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.